Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Arome keqë në tubat e lavamanit, kjo recet do të eliminoj një herë mirë. Shpesh aromat e këqia mund të shfaqë në gypat e shtëpiston. Në përgjësi ato janë të pranishme, për shkak të akumulimit të sedimenteve mbetjeve të ushqimit, apo edhe mbetje të insekteve, apo kafshëve të vogla, që mund të jenë blokuar në tubacione. bacione. Êshtë të vërtet se në supermarkete mund të gjemë të një produkt për pastrimin e tubave. Disa për të heqër blokimin, ndërsa të tjerë vetëm pastrojnë dhe dezinfektojnë. Me gjitha të shumë prej këtyre produkteve, përmbajnë kimikate të rezikshme, Prandajrë ne ju propozojmë një produkt të bërë vetë nga tuaja dhe që do të rezultoj shumë efikase. Sod buke dhe uthull molle Për bërësit janë 1 litur ujën grot, 100 ml uthull molle, 100 gr. sod buke. Përgatitja Në filim zin ujë në një tengjere, sa për të marrë valjë shtojmë sodën, uthullon dhe i trazojmë mirë. E lëma koma të zi për rreth 5 minuta. Më pas e iqim nga zjari dhe e lëm të pushoj për disa minuta. Masën e përgatitur hidhini në tubat e lavamanit dhe mos të përdoni atë për të pakëtën gjusë më ore. Do të shikoni që kjo recetë e thjesht ka funksionuar më së njëri. Era e rënd që del nga lavamani dhe që shpesh nga bënd të pësti me vete, qëfar është prishën në guzhin, apo qëfar kanë gjarë në tualetin e sa po pastruar, mund të largohet me disa mënyra. Zidhim më të përshtachme në dhe luftohen një ato armik të panjohur, që fshiet në gypat e lavamanit. Shpesh e rash nga flokët dhe mbetit të tjera të grimcuara në sapunin e shkrirë që vesh gypin e lavamanit. Eliminojni duke hedhur një kovë me ujtë nëzet, prit 5 minuta, pas të të një të sasi me ujtë të vëtot, që mbeturinat e mbeturat të forcohen. Në fund, hidhuj të nëzhe që të largohen si pëzat e mbetura. Do të ndimon të një shblokues plastik. Zdje i 4 filgjan në usull të bardh, hidh gjusmë në lavaman, shpëllaj me ujtë të vëtot dhe hidh pjesën e mbetur. Kjo metod funksionon edhe në lavamanet me gryk të mbyllur, me pilet metalike, me ndarje të vogla që shpesh, janë burim i erës të keqe. Më e thjeshta, hidhuj të nëzet, mbylle, hith një filgjan sot buke në grykën e lavamanit. Hith dy filgjan në uthull të nëzet në lavaman, shikoje do të bëj shkumë. pri gjusë të more dhe pastaj hidhuj të nëzet. Nuk ka azje më të keqe dhe të padruar në shtëpi, se sa aroma e keqe e lavamanit. Disa njërës për pastrimin e ti do të rendnin drejt kimikateve të shumta dhe produkteve që shite në treg, edhe pse shumë për tyre harojnë se përdorimi këtyre produkteve, dikon në do tjen e ujrave të nëndeshëm. Me këtë marifet të vogël, ju mund të vris një dy zoq me një gurë, pastroni, mbroni natyrën dhe për të shpëtuar nga aromat e keqet të shtëpisë. Për të bërë këtë, keni nevoj për një të dytën e një filgjani me lëngë limoni, një e dyta filgjan me sot buke. Nëzeheni pak limonin dhe hidheni në të sodën. Bëjeni këtë në mënyrë të nga daltë, pas kur të hitë një sotën do të realizohet një lojë reakcioni, për shkak të bashkëveprimit me sotës dhe lëngë të limonit. Pas ta përzini mirë, Hidheni në lavaman dhe lëreni të veproj për 10 minuta. Në më pas shpëllani me ujtë të ngrotë, në këtë mënyrë do të keni mundësin të pastroni lavamanin të shpëtoni nga aroma të këqia dhe mbeturinat. Mbetit e ushimit apo edhe mbetit e insekteve ose kafshëve të vogla që mund të jenë blokuar në tubacione shkaktojnë aromat të pakonçme në shtëpi. Në markete mund të gjejmë të një produkt për pastrimin e tubave, për të hequr blokimin, apo edhe të dezinfektojmë. Me gjitha të shumë prej këtyre produkteve, për mbajnë kimikate të rezikshme, pra nda një produkt i bërë vetë nga duar tuaja, do të rezultoj shumë efikas. Sod buke dhe uthull thumolle Për bërësit janë një litër uj, një 100 ml uthull thumolle, 100 gram sot buke. Përgatitja Në filim zjeni ujë në një të nxere, sa po të marval shtoni sodën e bukës, u dhe trazoni mirë. I linja akoma të zjenë për rreth 5 minuta, më pas hiqen nga zjarri dhe lëreni të pushoj për disa minuta. Masën e përgatitur hidheni në tubat e lavamanit dhe mos të përdoni atë për të pak të në gjusëmore. Këto janë hapa si të shblokoni lavamanin e guzhinës me produktet të lira dhe të mira. Pa kujdesia gjatë larjes dhe enve, duke bërë shpesher që mbetit e ushimeve të deportojnë brënda në lavaman, mungesa a higjenës dhe derdhja e vazhduashme e lojeve të ndryshme të indyrës, janë disa nga shkache të një pri probleme dhe më të zakonshme të sajtë ka shojmë ndryshe, si bërja e punëve të shtëpisë, por është i bezditëshëm për shkak të erës të keqe që kundërmon. Edhe pse në tre kemi një pa produktesh, zhblokuese që mund të kryin pun, shumë për tyre përmbajnë kimikate që shkrin tubat plastik dhe kryon hapsir për mbetje të reja. Për këtë ersy, këtu do të gjeni hapa të thjeshtë, si të zhblokoni, lani dhe desinfektoni lavamanin e guzhinës, pa shumë mund dhe shpenzime. U thullë molle Hidhi një fil gjan me uthull mollë në lavaman dhe lërën i të veproj për 15 minuta. Në fund, lani me ujtë pastër, pa përdorur rast forqë dhe arst fëngjerë. Sot buke, shtoni 2 dhe në 3 lukë qaj me sot buke në lavaman dhe lërën i të veproj për 15 minuta dhe i sa tu të absorbojmë plotësisht, sa kaqë soda e bukës do e këtë dhën efektin e sajë dhe nuk ju ngellet verse të bë një shpërlarjen me ujtë të pastër. U e bardhë, Uthulla e bardhë dhe rushit, ka të njëtjin efekt si uthulla e mëllës. Mjafton të shtoni një filxan kafeje me uthull të bardhë dhe të ndish një radhën e punës të përshkruar asimë më parë. Si të shblokoni lavamanin duke përdorur uthull dhe sot buke. Një nga problemet më të zakonshme që të gjithë nga ne kemi hasër më shumë se njëherë, është pikërish blokimi lavamanit. Mund të ndodhë nga ushimet e mbetura në përpjata ku lajmenët, ose dhe si pasoj e mineraleve që kalcifikon në përtubat e shkarkimit. Por ajo që është e sigur, është të blokimi lavamanit, është një nga problemet më stresuese në guzhin. Ne ju sugjerojmë një zidhe krejtë e letë për këtë, dhe ju duhen vetëm dy përbërës. Uthula dhe soda e bukës është kombinimi për kryer, kundër blokimi të lavamanit, dhe do t'ju ndimoj sa hapen bësyt. Si të përdoni këto dy produkte, si fillim vendos një një gjestve me ujë në zjarë, deri sa ajo të zjejtë. Kur ujë të ketë vluar, hidhe një atë në piletën e lavamanit. Më pas, hidhe një redhë gjusë më gote me sot buke, dhe lejoni që të kryoj funksionin e saj për disa minuta. Ndërko, keni përzir një got me uj, me uthull dhe një got me uj shumë të nëzit bashk. Këtë përzirje, i në piletën e lavamanit. Mbuloj një piletën e lavamanit me ndo një kapak shisheje apo pjatë të vogël në mënyrë që përbërja të mos përhapet dhe lëreni të veproj për të pak të në 10 dhe në 15 minuta. Më pas, shpërlani me një tjetër gjezve me ujtë valuar, përse një kombinimi tjilë funksionon. Soda e bukës dhe ujnë zet arrin të qlirojnë betjet që janë grumbulluar në pilet dhe në tubat e shkarkimit të lavamanit. Ndërko, kur ju hidhë një uthullën e mollës, kryoni një reakcion kimik, i cili shpërbën të gjitha këtë mbetje. Dhe kështu lavamani ju a shblokohet dhe për më tepër, i largohet e aroma e pakonçme nga mbetjit e ushqimeve. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, palimin dirit që e pat video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.